بوتلوتم اللهويم لشام شير بشبير تنتيم بوتلوتم الله مش بتو قام شير موس ملارغو بوتلوتم الله مش بتو قام شير موس ملارغو قتلوا دم الله ويم للشام شير مش بير تنتيم قتلوا دم الله مش فتار قام شير موس ملارغو قتلوا دم الله مش فتار قام شير موس ملارغو زمرای مرسین گود چنت کام کات پلود من دو وقت یاش تو این پیکلود پرس که ون زم داد من دو وقت یاش تو این پیکلود پرس که ون زم داد شير مش بير تنتيم قتلوا تم الله مش فتار نعم شير عماس لبنار قتلوا تم الله مش فتار نعم شير عماس لبنار مكاتب سلط برمان الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وأتباعه والتابعيه أجمعين ومن اتبع هداهم بإحسان إلى يوم الدين اللهم إنا ندعوك كما أمرتنا فاستجب اللهم كما وعدتنا اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه لذلك داشر Falënderimi i takon Allahu dhe gjelam. Salatet edhe selamet i apushtën edukatorit ton, Supran Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, familjes e ti, shokve të ti, besnik, të cilët qëndruan me sinceritet, pran ti, ishin e gjendje të fryen gjitha gjamë për hirë që ato të ndihmojnë dhe islamit krahun të japin dhe ishte e vërtet se ato e realizun në praktik dashurin dhe pejgamberit dhe islamit dhe po të mos ishte flijimi dhe sakrifica e tyre ki islam nuk dhe të lëzon të ruzullin të kësar pra jemi borçli e tyre që ti përshëndesim dhe të qëmë salavat mbi pejgamberin dhe shokët ti e pastaj edhe ata të cilët e dun pejgamberin sallallahu alaihi wasallam i dun ashabët e dun rrugën e tyre mundohen të ndjekin rrugën e tyre mundohen të din për jetën e tyre pra në mes të tyre jeni edhe ju të cilët me bindje dhe sinqeritet jeni duke i përcjellu këto ligjërat të modeste është vetëm një përkujtim nga se unë kam bindje se ju jeni njerëz të cilët lexoni njerëz të cilët nuk jeni vetëm si them hazërgjit çka të ndëgjojmë, por kjo që përsërisim është në suazat të ajetit kuranor, ku Allahu Dhul-Gjelal thot, fe dhekir fe inë dhikrat të në falë mu'mini, përmendin një një qetrit punë të mira, sa ta ju bëjnë dobi. Andaj, në kontekst të kësaj, ne imi duke spjegu për disa ashab, në pikat të shkurta, t'japëm një pasqyrë sa do pak, dhe t'i kem yrnek në jetën tonë. Andaj, ju pra, meritoni, si çdo musliman që të përshëndetit me përshëndetjen islame, me përshëndetjen e banorëve të xhenetit, e cila është assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Sonte do të flasim në pika të shkurta për një ashab të shquar të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, i njohur me pseudonimin Ebu Hurajra. Ebu Hurajra, kështu është njohur një ashab i cili ka lënë gjurmë në historinë islame. Ebu Hurajra e ka pas emnin e vetë para islam, emnin e ka pas Abdushams,
që do të thot rob i diellit. Ju e dini se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka pas shprehi parim obligim që muslimanët të cilët e kanë pranuar islamin, nëse kanë bartur ndonjë emër jo të përshtatshëm, ndonjë emër me kuptim të gabuar, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam i ka propozuar që ai ta ndron atë emër dhe e kanë ndruar. Në përjashtim, një musliman i cili e kishte pas emrin Hazen, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka pyetur çka emri, ka thënë Hazen. Hazen do të thotë dëshpërim. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thënë jo, ndrohet atë emër se kuptimi Hazen është ai e ka ditë. Hazen do të thotë dëshpërim. Tha njeriu, jo, unë nuk e ndroj atë emër të cilin ma kalon baba dhe nona. E kundërshtoi pejgamberin sallallahu alajhi wasallam. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam tha, më vin keq se kishte edhe ashab pranë tij. Ta më vinë keqë, se ki njeri kur nuk dhe të disponohet, gjithë mund të tjetë i dëshpruar, dhe është dëshmu se ai njeri kur nuk është po duke u buskeshë, gjithë mund i pikëllohet, gjithë mund i dëshpruar, nga se njeri ju ka një hise, një pjesë nga emni, ashtu ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, njeri ju ka një hise nga emni, e sidomos kur emni u dash të ndrohet si pas propozimit të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Mirë po, njeriu mbuli kong dhe tha, jo, emni nuk e ndroj, nga se këtë emën ma kanë lënë prindet dhe unë vazhdoj. Ajo është e drejta ite, i tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, por mu më vinë kërse, dëshprimi ka me të marë mbra pas e tjesh gjallë. Edhe kjo është vërtetuar. Një njeri tjetër e ka pas emnin Harb. E pyet pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, si e ke, tha Harb. Harb ju dini, derivon njërzit ton, pleshton e kanë përdojnë harb. Ajo është luft. Arabisht harb do më të thotë luft. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam tha, Zotin arrujt prej luftës, tha, pse harb? Ndroja emnin, po si ta vënoja Rasulullah, ndroja emnin selam, paq. Në vend harb, paq. Në vend luftës, paq. Tha, poja Rasulullah, si jo. E ndroja emnin prej harb në selam. Prej luftës në paq. Ebu Hurejrja, për të cilin ne dhe të flasim, e ka pas emnin Abdushems. Abdushems do në të thotë rob i djelit. A ka logik njëri të jese rob i djelit? As rob i djelit, as rob i qelit, as rob i tokës, as rob i gjinit, as rob... Po rob, vetëm i Allahu Dhulgjela. Dhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam tha, jo, tha, ti do të ndrysh emnin. Tha, po, ja Rasulullah. Qëfar në propozon ti? Tha, në vend Abdushems, do të lëmë emnin Abdurrahman. Edhe e mbajti emnin ki, Ebu Hurejra, emnin e pati pas islamit Abdurrahman. Ebu Hurejra e pranoi islamin nga një vendas i ti, i quajtu Tufejl ed-Dusi. Ki person, ki Tufejl ed-Dusi, shkonte në Mekë për tregti, mirë po kur u shpall pejgamberdhuku, Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, Mekasit bon një strategji, i porositën rini, dhe i nxorën në hyrje të Mekës, në çdo hyrje të Mekës, rreth e përqarë, nxorën djemë të ri, që t'i lajmërojnë dhe t'jo tërheqin varejtje njerëzive të cilët vinë për tregti, vinë për vizitë të Kabës, dhe t'ju thojnë, shikoni, këtu në Mekë është paraqit një njeri me emër Muhammed, sallallahu alaihi wasallam. Ai pretendon se on është pejgamber, dhe ai i uren i fyjen zotrat ton, në thojnë zotrat e tyre, pra i dhujt putat, e kështu me radhë disa punë të tjera dhe ka bo që rëgullime, shqetsime në Mekë, por na ju porosisim juve, se ju një abonjë, nuk e dini, por ande kur të vini në Mekë, kryni punë të juaj, dhe kujdes, tjeni të kujdeshëm, ju të rëhekim vërëtjen, që të mos kontaktoni me këtë njeri, se po që se kontaktoni me këtë, dështoni e lini fejen, sa ju shumë njeri interesant. Nga kjo kuptohet se ato kanë bo pro-propagandë, janë mundu të bëjnë anti-propagandë për pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, ato e kanë ndihmuar, sa që njerëzit, dikush për tyre, edhe mund pa i kri punë të veta për të cilat ka ardhë, thoshte, po është mërë që njeri që nga kanë thonë të shohën, qëfar unë shajtë, edhe kërkon të takim me pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, dhe po së takohështe, e pranon të islamin. Pra këto qka bëshin me kjasit, me pretekst që t'i largojnë njerëzit nga Muhamedi sallallahu alajhi wasallam, këto ja çoshin hazet drejtë të shpije që ato të kontaktojnë. Ki Tufejl ed-Dusi, radiallahu anhu, thot, në prak të hyres në Mekë, më ndali një mushrik i Mekës dhe më tha, ti e njëri mençur, ke kujdes, të mos e ndigjosh
njeriun i cili pretendon se ai është pejgamber dhe fton në zot tjetër. Dhe thot se vetëm një zot është, a ne kemi çdo familje, çdo fis zotin e vetë, kështu me radhë. Tu feni thot un për mes më ndëgju fjalë e tina i nxuna veshët me pambuk. Ki vetë dëshmon, thot, mora pambuk, i mbusha veshët që të mos e ndëgjoj. Nga se duke kalu, shif në një grup njerës, edhe Muhammedin, sallallahu alajhi wasallam, ju spjegon atyre, por unë që mos ndëgjoj fjalët e ti, i nxuna veshët me pambuk. Edhe i kryta punët, ma vonë thash me vetë vetë, mirë unë, a jam i menqur, a kam mërë në kryje, pëse unë ti zonë veshët me pambuk. E pambukin, e ndëgjoj njeri unë, edhe shof se qka thot, thot me durët e minja, i hoqa pambukut i lirova veshët. Edhe po e ndëgjoj, Muhammedin sallallahu alajhi wasallam, ka e ndëgjoj, flet fjalë shumë me vend. A, për njerëzit e menqur, kanë qenë fjalë me vend. Dhe duke ndëgjuar, thot, ju afrova, e ndëgjova mirë dhe dëshmova shahadetin. E pranova Islamin, pasi hoqa veshët, pambukin, prej veshë. Dhe shumë njerëz, në shumë raste, kanë pambuk në vesh, por nuk ju duke. Pambuk, kanë mbush veshët, edhe s'ndi. Andaj, tu fejle, dusi, redhe Allah, nuk kështu e pranu Islamin. Dhe i tha pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, a kam të drejt unë, pasi të kthej në vend lindje, që ta ftoj fisin tem në këtë fej, në këtë din. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, shumë u gëzu, tha, elhamdulillah, pasi që vetë ke pështu, po merë për obligim që edhe qërët t'i ftojsh në dinin Allahu xhelal, dhe e si hariqoj, dhe i dha shumë mijgjde, nëse një pra atyre e pranon Islamin, dhe ti e shkaktar, ju e dini cilë është parimi. Vlen ki parim, ka vle atëherë, sot e do të vlej sa të egzistoj kjo botë. Se nëse ti bohën shkaktar, që një njeri të udhëzohet në Islam, ti ke të mira shpërblim për Allahu xhelal, më tepër se sikur të është bota i ytja kret e ti ta falish për hir të Allah. A ka dikush mundësi ta posedoj gjithë botën e ta fali? Një njeri që bëhet shkaktar, që një njeri udhëzohet, një njeri që sa është musliman dëshmon shahadetin, një njeri që ka pije alkohol, ti bëhet shkaktar që ta braktis, një njeri që është marrë me punë të ndyta, me të këqija, ti e bëhet shkaktar që ai të udhëzohet, pra Allahu xhelal të gradon dhe të shpërblen më shumë se sikur ti je se bota e ytja e ti ta falish për hir të Allahut. Kjo është parim vlen për gjithmonë. Tu felet duzi u këthi edhe së pari e takoj Ebu Horejre, pra emin e kishte Abdushems. I thonjin Ebu Horejre, pse i thonjin Ebu Horejre? Se ki kishte pas një macë të vogër, e kishte ruajt, ishte kujdes për to, sa që ka shkonte macë e merte mrapa. Dhe shokët i thonjin, në vend Abdushems, ja harun emin, baba i macës vogër. Ebu Horejre, do në të thotë, baba i macës vogër. Nga se ishte shoqëruar shumë me to. Edhe morë këtë pseudonim, Ebu Hurejre. U taku të fejlet dusi, radiallahu anhu, i aspjegoj Islamin dhe Ebu Hurejre e pranoj Islamin. Dhe vazhdoj të jeton të fisi vetë. Ebu Hurejre ka kalu në Medinën pas pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, shumë vonë, sa që Ebu Hurejre ka jetu me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam vetëm 4 vjetë. Për që të 4 vjetë, a i ka nxonë përmenç 1609 hadisë. Më dhe ka qenë njeri për të cilve, se mosë shumë ti ka transmitu hadithet të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Sa që në një rast, disa shok të ti, kuraj, pak sa rinjë këtë nke, e kam dëgju pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, kështu ka thonë. Me një biset tjetër, një pyqe bike, e kam dëgju pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, kështu ka thonë. Njoni thë, më zëtëri, mos i qpik beti ki të hadise, e kam dëgju pejgamberin për shdo rase, jo vla, tha. Jo se, ju kur nga rendin mbas dunjohës, unë rrim mbas pejgamberit, pra ndaj kam mësu hadithe. Ka qenë njëri që e ka shoqëru shumë pejgamberin, salusem. Edhe pse ka jetu një kohë të shkurt, mirë po, ka qenë i pandan duke e shoqëru pejgamberin salusem. Pra, u shpërngur në Medine, u taku me pejgamberin salusem, pasi që e kishë pranu Islamin Kahmoti, dhe pejgamberin salusem atëhere pyyti, tha si e ke emin, tha Abdushems, tha jo, ti e ke emin Abdur Rahman. Rob i Zot. Tha, ja Rasulullah, mu më flasin, më thrasin njerëzit Ebu Horejre. Tha, jo ti e Ebu Hirë. Pra, Ebu Hirë do në të thot, bab i maqohë. Më thonë, një emër pak më ndryshe. Pra, Ebu Horejre i paska 4 emë. I pari Abdushems, rob i Djelit, i dyti Abdurrahman, rob i Zotit, i treti bab i maqës vogël, dhe i katri bab i maqohë. Që pejgamberi këtë e ka bënë në formë të përgdheljes, për ndryshe emrin e ka pasur Abdurrahman ed-Dosi. Abdurrahman ed-Dosi, pra Ebu Hurejra, radhiallahu anhu, thamë ju
bashkan gjitë pejgamberit sallallahu alajhi wasallam në jetën e ti, po ishte edhe jetim, kishte vetëm nënë. Baba nuk e kishte, vonë është martu, familje vonë ka formu, nëse ka qenë i përkushtu, mbas pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Një ditë, nëna e vetë, e cila nuk ishte muslimane, e luti Ebu Hurajrën që të tërhiqet nga feja e re. Ebu Hurajra thot, nënë e dashur, ty të ka ardhë koha dhe është momenti që ti ta pranësh islamin. Tha, unë kur nuk e pranë islamin dhe foli fjalë të rënda ofenduese për pejgamberin sallallahu alajhi wasallam. Nga xhehli, fjala arabe thot, njeriu është armik i çdo sendi të cilën nuk e njeh. Ai nuk e ka njeh pejgamberin, prandaj ka shpreh armiqësi. Ebu Hurajra shumë mërzitet, shkon te pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, pejgamberi e shef duke qenë, pa Ebu Hurajra çfarë ke? Pa ja Resulullah, shumë jam mërzit për nënën tim. Nga sa ajo, posa sa që nuk e pranon islamin, fol fjalë të ndyta për islamin, nuk i tha për ty, tha për islamin dhe muslimon të fol fjalë të ronda, sot më ka dëshpru. Po unë kam një lutje, ja Resulullah, dhe fol, a banë tha ti të bësh një lutje që nëna ime ta pranon islamin. Pejgamberi sallallahu tha po e buhorejre, ngri durët, i ngri të ndurët së bashku, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam bëni një lutje të sinqertë. Që nëna e Buhurejrës ta pranon islam. Edhe, pasi mbaroi lutjen, tha e Buhurejrë, shpresoj se nëna yte ka me pranu islam. E Buhurejrëja nga dalë kështu në mënyrë strategjike, me mjeshtri, undajt nga pejgamberi sallallahu alajhi wasallam dhe shkoj të shtëpia. Kur shkoj të shtëpia, nëna e vetë i kishtë dalë për para, tha bini im mirë se erdhe ka një treje. Cila është e nëna ime? Tha ashhedu en la ilaha illallah, u ashhedu en Muhammeden abduhu wa rasul. U knaq, u befasu, duaja adi është bo, kjo koveq e ka pranu islamin. Kjo nuk do të thotë se gjdo herë kur ka bo pejgamberi dua, është pranu islamin nga njerëzit, nga se shumë herë ka bo dua për agjën e vetë për Ebu Talibin, mirëpo se ka pas fakt që ka pranu islamin. Mirëpo, rasti tash, ku ne flasim, nënë e Buhurejrës e ka pranu islamin duke bon lutje pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, kur ka ardhe Buhurejrë në shtëpi, e ka ndëgju shahadetin dhe me një herë këthen dhe shkon të pejgamberi, jetë mishë dhe thotë ja Resulullah, Allahi të shpërbleft, Allahu doan tonë dhe ka pranu, nëna ime ka pranu islamin, edhe mu ishte kjo, si me afal gjithë botën, nga se nëna e Buhurejrës, të cilën e kishte vetëmin antar të familjes, elhamdulillah, nëna tash veç e ka shpreh shahadetin dhe jetojnë dy musliman në familje, nëna me birin pra e Buhurejrë. Ishte nga njerëzit të cilët shumë e ka respektu nënën dhe në historinë e Buhurejrës, thuhet se e Buhurejrë çdo herë kur dikte nga shtëpia, e përshëndet nënën, e përçafon të nënën, bën të lutje dhe thoshte, o Zot, fale në nëntime, ashtu sim ka rrit kjo mu, sim ka eduku, edhe pse nuk e kesh eduku në islam, po e ka eduku në atë eduka që ajo e ka dit, po e ka rrit, i ka shërbi, thonte, o Zot, fale në nëntime, se kjo, se kësa i kom shumë boqë, nënë e Buhurejrës, ja këthen të lutje dhe thonte, o Zot, fale e Buhurejrën i cili është mirë njohës ndaj mu, më thonë një raport shumë një ngrohë në mes, ba nënës edhe të birit, pra Ebu Hurajrës. Ebu Hurajra rëdhe Allahu anhu ka qenë një ndër të varfurit e Mekë, e Medines, kuptohet, si gjitha muhajgjir që është për ngull, e zëtë në shtu edhe ashtu ka qenë i varfur, ka qenë jetim, po ka qenë shumë i sinqer ndaj të tjerëve dhe shumë besnik, sa që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në shumë raste e kalon si rojtar që të ruan të bimin e sadakaje dhe zeqate të cilat i kanë të buar e sidomos gjatë Ramazanit me fitre e sadakaje zeqate dhe kanë pas një depo. Kanë pas një depo e si rojtari depos në shumë raste ka qenë Ebu Hurajra radiallahu anhu, sa që në tregon Ebu Hurajra thot një natën vonë mes natë duke ruajtur pasurinë e muslimanëve nga zeqati dhe sadakaje cilë e shtubuar, u paracit një njeri dhe më bëni një lutje, a më mbre vla, më jetë diçka nga ki ushtim në depo, se kanë fëmi, jam i varfur, e ndihmo. Tha, zotri, unë nuk jam përgjegjës për të ndonë, unë jam për të arrujt, a i që ndonë nga kjo, është pejgamberi sa në vëse. Eja nesër, te pejgamberi, a i si të murdhënë, unë e tjatë, nga sa unë jam e manegji, unë jam për të arrujt, kam për të donë, më falë. Ndurë një nesër, eja, dhe tjave. I ku njeri u shkoj, në mëngjes, falin sabahin, e Buhurejrëja i kalzon pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Dhe tja Resulullah, në mesnat, ka ardhë një njeri,
dhe kalip që t'i jap nga pasuria, nga të tubuara që kemi, pra ka gjem ushqime, hurma, rushtate, orise, qasë gjana. Ushqim, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam tha Ebu Hurajre, ai është njeri që diqë. Tha do t'vi, ti qka i tha, i thash eja nesër, a i nesër nuk erri. Tha do t'vi për sëri sonte. Në mbrëmje, vonë, natën, u paraqiti njëjti njeri me të njëjtën kërkesë. Ebu Hurajre a thot, ecë, të thash eja të pejgamberi, ti nuk erri. A manë kështu e kam situatën, shifet puna e dyshim. Edhe natën e tretë, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam thot, për sëri do t'vi, a i për sëri vje. Tha Ebu Hurajre, ti nuk e din me cilin ke punë. Tha, ja Rasulullah, për kush është ai? Tha, kush është njeri? Ai është prej gjimbe, ai është shejtan, gjin është. Subhanallah. Tha, gjin, tha, oj, është gjin, masi nuk paratitet të une, ai është gjin, do të të mashtro. Edhe natën tjetër, kur vine, Ebu Hurajre e ka për gjikësi. Nga se gjinët, këtu mos habitemi, gjinëve, Allahu Gjellalu ka dhënë mundësi të shëndrohen në format e njerëzive. Dhe gjinët neve na shofin, ne ato nuk i shofim. Me përjashtim ne i shofim nëse ato shëndrohen në formë, në fizionomi të njeriu. Por ka pas raste që ashabët dhe pejgamberët i kanë pa xhinët në formën e tyre. Bile Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu ka taku një xhin natën. Vet ka qenë ka taku, i ka thonë, "Pse morë njerëzit frikën për juve?" Ka thonë, "Po kot morë frikën ato prej neve. Ne më shumë frikemi për njerëzit." Bile njerëzit ka thonë, "E kanë një armë me të cilën mbrohen prej neve." Na nuk e kemi ato. Ka thënë, cila është ajo? Ka thënë, ajetul kursi. Kush e lexon ajetul kursi, mbrohet prej xhime. Dim ku i thon ajetul kursi? Ha, duaje të spive, por njerëzit tonë xhamat yon i thon Allahu la. Ja, ajo nuk është Allahu la. Sa Allahu la do të thot Allahu sash. Ha, por thot Allahu la ilaha illa huwa. Allahu i cili nuk ka zot tjetër pos atij. Edhe vazhdon pas. Kur vin lypsi i varfuri përsëri, edhe Ebu Hurajra e kapën, thot ti do më tregojsh mu, tha shqyrjot. A i tha mësëm qit në mejdan, lëshon, tha, ma fal, ma nuk vin, po qëse më lëshon, tha do të qënë njësër të pejgamberi. Ti ke gënje, ke thonë se kam fmi, e këto, ama, këtë është të më bashkërësh. Tha, nëse më liron, kam me të tregu diçka një gjo shumë interesant. Tha fol, tha shqyrjot. Kush e lexon ajetul kursin kur bjen të flen, kur bjen të flen. Kush e lexon ajetul kursin, e ka mburoj deri në mëngjes, në të lejë rahat. Kush e lexon mëngjes, e ka mburoj gjithë ditën, në të rinë rahat. Pra ajetul kursi është mburoj. Tha, që këtë po të tregojtë, se kjo është e vërtet. Edhe e liroj Ebu Hurajra. Tani, Ebu Hurajra i ka lexon pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, tha, ja Rasulullah, kështu më ka dogë, e dini që ka tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, tha, sa dhe ka ke u hua ke dhu. Tha, ta ka thonë të vërtetën edhe që është rëndës. A më këtu, ta ka thonë të vërtetën, nëse është e vërtetë, se kush e këndon ajetul kursi në mbrëmje, është në mburoj gjithë natën. Kush e lexon mëngjes, është në mburoj në Zotit gjithë ditën. Mi, kështu pra Ebu Hurajra e ruan të pasurin, nga se ishte një ndër besnikët, por ishte shumë i varfë. Sa që na tregon një ditë për ditë dhe thot, isha shumë i uritur. Dhe risha pranë xhamis pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Kanë qenë disa burra musliman të cilët kanë qenë shumë të varfër, kanë ndetë në xhami. Nuk ashtë e rrugës, neve islami nuk ka porosim në ndetë në xhami. Por ato kanë qenë të domosdoshëm, s'kanë pas kur farë nuk dalë tjetër. Vetëm kanë ndetë në xhami, kanë bozikër, janë falë, se s'kanë pas kur njëzën. Apo që se dikush ka mundësi të punon, e rrinë në xhami, në islam nuk ashtë e përqyshme. Sa që Omeri rëdhe Allah në ka kalu njëherë ka xhamia e pejgamberit, e ka pa një njeri në mes drekës edhe i qëndis duke u falë, e ka pa të u falë. Na filë ka falë njëri, s'ka qenë kohë e namazit. Kalon një ditë tjetër, përsëri e shetë u falë. Kalon një ditë tjetër, përsëri e shetë u falë. I pitë shokët, tha, ku shamër ki? Tha, ja, mire më minin, kjo është një njëri veç falë, veç lutë. Tha, ka familje ki? Po, tha, ka. E kush kujdeset për to? Tha, ne. Ne kujdesim, ja u shkem familjen, ki veç falë. Tha, ta, kështu se kemi. Me nëzi se priti tjep selam, sa da selam, dhe që ka për vendi thote, masha Allah, zoti ka bull, për ti veç u falë, dhe që ka për ti? Tha për që u falë, a ki familje? Pa kam, për kush kujdesi? Shoqëria, fa kam gjikin o meri, e kështu e ngriti, tha, edhe një herë, që gjo, kjo është e fundi, tha, edhe një herë, me të pa në gjami, në vakë punës, tha, si ke punë të mija. Ja, nuk ashtë në regu, ti të rishë në gjami, e tjere të kujdesen për familjen, jo.
ai që kujdeset për familjen, e fal farzin, kujdeset për familjen është më mirë se ai dembeli, përtaci, elvion që bën. Paraqitet, a? Çto pra, është parim në Islam. Por kishte disa njerëz rrinin në xhami, nga se nuk kishin as bahçe, as tokë, as tregti, as mall, as pasuri. Muhaxhir, të shpërngulur nga vende të ndryshme, kanë shkuar në Medinë, kanë pranuar Islamin, kanë mbetë janë kujdesur për ta musliman. Të njerëz janë quajtur ehlu sufi. Ehlu Sofe të cilët kanë ditë pranë gjamë. Një ndër ato ka qenë Ebu Hurejra. Një ko, pasta Ebu Hurejra është pasuru, ma bo. Edhe të tjerët, ka vazhduaj e gjithmonë, po, kështu, edhe, kanë orë deri sa jënë gjithë, ashtu, kanë betur në gjami dhe në pytur Ehlu Sofe. Ebu Hurejra dhe Allah në hufët unë një dit isha i uritur shumë. Edhe pasi falem namazin, dulat e dera dhe e pys Ebu Bekrin për një qështje fetare, e pys. Thot, unë të kisha shumë për qështjen që nuk e di. Po prit që mësë po më thot e Bubekri, ajde këtë mesele dhe ta kalëzit e shpija. E mësë po mërë të shpija. E mësë mërë në gotë qumshta, në kokë hurma. Ishe shumë i uritur, sa që kisha vundhët një gurë në bankë dhe kisha lirë. Qa që i uritur. Thot e Bubekri ma tërgoj meselen edhe hecë. Kalëve Omeri, ndala Omeri në pyta. Omer, kështu kështu, tha ma tërgoj edhe hecë. Kur erdhi në rend pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, e pyeta, tha po e duhurin, unë do ta kallzoja më të vish në shtëpi. Elhamdulillah. Tha shkova te shtëpia, pyeti familjen, a ka diçka me ngrohen me pi, than kemi pak qumsh. E ka prur dikush. Thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, më dha qumsh të pi, që e vrava unsi se kam qenë shumë i uritur. Domethënë, tregon me këtë se ka qenë i varfër, ka qenë i uritur, por megjithatë ka qenë dashamir i diturisë. Ebu Hurejra radiallahu anhu një dit del në treg dhe i shef njerëz që janë habit në bas tregtis. Thotohë njerëz, ju shumë një teptis në bas tregtis. Unë tash vi prej gjamis pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. A djetë të gjamia pejgamberit ishin të edo a mirasin, trash i gimin e pejgamberit e ndashe. Ato njerëz të tëjnë mullë bërë, në ne kemi hise prej të rash i gimin e pejgamberit edhe me të ngajtë me shkojnë të gjamia, kur shkojnë? Për që pëndohën dikush diqka s'ka, hëtë nga dhejrë s'ka, pëndë dhejrë s'ka, dhe më pas ka kri, po këthi, kur shkën në gjenë e buhorejrën, që më nda qove njërë të gjamië, s'kishtë kur gjo nuk ndajshin, me më duhe më s'ndohën dhe një shëqatë, shëdi më s'ndohën diqka, tha, a kishtë du kush në gjami? Po valla, tha, kishtë, për qka bonjë? Tha valla, disa me një qosh le dzëshin hadis, me një qosh tjetër le dzëshin tefsir, do mësëshin Kur'an, e do mësëshin fik, e do histori, e kështu tha mësëshin grupe. Po të mjerët, po qaj është mirasi pejgamberit, sallallahu alaihi wasallam, po qaj është mirasi pejgamberit, sallallahu alaihi wasallam, dituria, pra, nga ato që ka trashigu nga mirasi pejgamberit, sallallahu alaihi wasallam, ka qenë Ebu Hurejra, radiallahu anhu. Ebu Hurejra, ma vonë, fiton, punon, i bëhet i pasu, martohet, Allahu dhul gjelali a falë një vajzë, edhe formon familje, e pastaj në kohën e Muaviju të bëhet më këmbës i Medines, vali i Medines, me gjitha to, ka qenë shumë modest, sa që një ashabi pejgamberit sallallahu alajhi wasallam në tregon, thot një dit duke kalur rrugës Medines, shof një njeri me drum shpijin, edhe thot, liroja rrugën Amirit, liroja rrugën Amirit dhe barës së ti. Subhanallah, që kam shkjo, njeri me drum shpijin, liroja rrugën Amirit. Kure shofët? Ebu Hurejra, edhe pse ka qenë më këmbës, vali, ami, udheqës i Medines, me gjitha to, është mundu që ka fshatën e bukës të hanë prej halalit, pra me punë nga punë e dorës vetë, se pejgamberi sa ose nga thonë, ushqimin të cilin e hanë njeriu, më halal e to, ato që e hanë nga dora e vetë, ato që e hanë nga gjesa e vetë, ajo është halal, pra nga gjesa e vetë në halal, se pa të thonë një heru në kështu, adjë në gjumon, se jo vetëm nga gjesa, po gjersa në halal, se edhe ato që vjedhin bankën edhe ato gjersite. Edhe ati një shkojnë gjersët, se nuk ka shkollani, edhe ati, e më dhe diqë, a këni thonë për hoqju me gjersit me po, po edhe unë jam gjersu. Po të gjersit është në halal. Pra kështu ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, ushqimi më halal, më i pastër është ai të cilin e han njeriu me gjersën e vetë në halal dhe nga dora e vetë. Ebu Hurejra, pra tham që ka qenë një prej transmetuesve të haditheve të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, mos e shumti. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam për këtë ka bën një dua. Që duke qenë në xhamin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, ka qenë Zejd ibn Thabit, Zejdi na tregon thotë, ka qenë edhe një shok tjetër edhe Buhureria, në duke mësuar për fe.
Erdh pejgamberi sallallahu alajhi wasallam na pyeti, çka jemi duke bo? Që ishim të lexu, të mësu, diçka të përsërit. Tha mirë, Allahu ju shpërbleft, Allahu ju ndihmoft. Tha, pastaj Ebu Hurajra u ngrit, tha, ja Resulallah, lutja Allahu dhe Xhelal që mu të mashton dituri. Pos tjera, lutja Allahu që mu të mashton dituri, të di shumë. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam bon lutje, thot, o Zot, këti Ebu Hurajra shtoja dituri. Pastaj ato tjerë thonë, kur e pan, kur boni dua pejgamberi, shumë dua pejgamberi të shpranohet. Ato thanë, ja Resulallah, lutë edhe për ne. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam tha, ja u kaloi djaloshi Dausian, do të thonë Dausian fisi. Ja u kaloi, do të thonë Ukri. Ukri e Buhorerës i mbeti kjo lutje nga pejgamberi sallallahu alajhi wasallam dhe ka qenë një ndër njerëzit e dishëm, pra nuk është lehtë për një periudhë kohore shumë të shkurtë, i cili ka qëndruar me pejgamberin sallallahu alajhi wasallam. Ka nëzonë përmendër 1609 hadithe të vërteta. Pastaj, Ebu Hurajra radhiyallahu anhu ishte edhe një princip familjar i cili bënte ibadet, falte namaz, natën, familjarisht, por në një formë pak interesant. Ebu Hurajra e pat nda natën në tre pjesë. Prej atësis e deri në namaz të sabahut e pat nda në tre pjesë. Në pjesën e parë, falte namaz, lexonte Kur'an, bënte zikr, istighfar, Ebu Hurajra, vetë. Bashortja dhe vajza pushonin, flenin. Pastaj e çonte bashortën, ajo bënte ibadet, ki pushonte. Pastaj ngrihesht ajo, e çonte vajzën, ajo bënte ibadet deri në mëngjes, kështu që gjithë natën në shtëpinë e Ebu Hurajras faleshte namaz. Këtë kishte pari Ebu Hurajra radhiyallahu anhu. Nga gjithë ato punë të mira që ka pasur, kur i ka ardhur vdekja, Ebu Hurajra shumë është pikëllu, jo pse do të vdes, dhe i kanë thonë njerëzit, ti po qan, ka thonë unë nuk qaj se du dynjon, por qaj se kam frikë se nuk kam bo ibadet sa duhet. Dhe tash më vinë ftesa, dhe më thonë me vdekjen, më vinë ftesa, por nuk e di se do tjevë, valë, do tjevë nga banorët e gjenetit, apo në rujzot nga banorët e gjenemit. Kështu me kujdes, Ebu Hurajra, ja ka dorëzu shpirtin Allahu dhe Gjelam. Dhe kështu pra, me këto vepra, me këto punë, me këto geste, ka meritu që të jese në histori e sahabëve të shquar, dhe është Ebu Hurajra, njeri i cili, ma mërmendje, shumë pak musliman ka të cilët nuk e kanë di emnin e Ebu Hurajras. Pra, Ebu Hurajra ish Abdu Shems, e pastaj Abdu Rahman, dhe në fund Ebu Hir i quajtur nga vetë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Lezë të dashur, pra këto kanë qenë ashab të pejgamberit, të cilët me të vërtet kanë pas një jetë me vështirësi, jetën e kësaj bote e kanë kalu me vështirësi, me varfri, me provokime, me probleme, mirë po nga jo këngulshmëria që kanë patur dhe nga dashuria që kanë pas, ndaj këti dini kanë meritu që të mbesin me historinë islame dhe të përmenden për të mirë dhe virtytet e tyre nuk kanë të mbaruar, por ne me kash dhe të mjaftojmë, duke shpresu në Allahun dhe Gjelan, që t'jen këta ashab, t'jen yrne për jetën tonë të përdiqme, dhe t'i duan këta, dhe të shpresojmë që Allahun dhe Gjelan të na bashkon me tonë dhe me pejgamberin në gjennet u Firdaus. Allahun, inshallah, ju shpërblem për çdo frimmarrje, dhe për këtë kohë të cilën e harxhoni, duke ndëgju këta fjalë, sa do pak për njerëzit e ngritur, që ai cili përmend të njerëz, ai cili ndëgjon për të njerëz, ai njeri i cili lexon për të njerëz, shpresojmë që Allahu dhe Xhelal të agradon me xhennetul firdaus bashkë me ata të cilët i don, siç ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, kur e ka pyetur një njeri një ashab, ka thonë ja Resulullah, me të sa'a, ka thonë kur është kiameti? Në shumë raste ka ndodhur pyetje me vërtet, me të sa'a, kur është kiameti? Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thonë ma dhe atë të leha, po ti qka ke pregadit për kiamet? A e pyt kur është kiameti? Ki e pyt e ti qka ke pregadit për kiamet? Tha ja Rasulallah, unë nuk kom falë shumë namaz. Kur thomi nuk kom falë shumë namaz, është në fjallë, shumë namaz, dhe me thonë vullnetare, nuk është pytje, ato farze. Nuk kom falë shumë namaz, nuk kam dhonë shumë sadaka, nuk kam bon shumë hajrat, por unë ja Rasulallah, o hibbullah edhe Rasulje. Dëshmojt nga thellësi e shpirtit se unë e du Allahun dhe pejgamberin. Pra nuk kam bo shumë për mira, por e du Allahun dhe pejgamberin. Shqitjo, ata njerës, me të vërtet, që kanë bo i babi, nëse kanë qenë nxënës të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, të cilit ju kanë ojë kamut duke falë namaz në atë.
Edhe çdo njonin që e kemi përmend, veç e kemi pasë, ka qenë njëri përkushtuar dhe në një formë ose në një tjetër është mundu t'i afrohet Allahu Xhelal, megjithatë nga modestia e tyre ka qenë, unë nuk kam bosh shumë ibadet. Unë nuk kam bosh, kështu kanë thonë, nuk kam bosh shumë ibadet. Bilali, Muadhit, kur i ka vdekja, ka thonë, o vdekje, mirë se erdhe, po më gjete të pa pregaditur. Subhanallah, më gjete të pa pregaditur. Ndërsa njoni prej tonë, kur ti thosh, më bre vllah, kështu po kjo punë të çon në xhenem, a be hoç, a pa koshki je që të çon në xhenem të shpenat. A be se do mbushë. Ha? Ska vend. Kështu njerëzit, domethënë, të pa kujdesur. Ndërsa ata kanë qenë shumë kujdesur. Në këtë pikpamje, saqë njeriu thot, ja Resulullah, unë nuk kam bërë shumë namaz, nuk kam falë shumë namaz, nuk kam dhënë shumë sadaka, shumë zekat, nuk kam bërë shumë herat, por unë dëshmoj nga thellësia e shpirtit, uhibbullah wa rasulih, e du Allahun dhe pejgamberin. Dhe çka tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam? Tha, "Ebshir, tha miqde, se njeriu ka qiese me ato që ka dash." Njeriu ka qiese me ato që ka dash. Ai që ka dash Allahun dhe pejgamberin, do të jetë me pejgamberin. Ai që ka dash sahabët, do të jetë me sahabët. Ai që ka dash muzikantët, me ato do të jetë. Ai që ka dash njerëzit me punë të këqija, me ato do të jetë. Innal mar'a ma'a man ahabba. Me që ato qëherë ka dash në dynjo, me që ato do tjetë në ahiret. Ne nuk kemi kundra se që ti du me dhe tjirë, por me kusht, që mëj dashur i jonë tjese Allahu, pejgamberi, sahabe, e pastaj, pse edhe jo vlonë tonë, pse edhe jo të ama, të mos japim për parësi dikuj tjetër, përveç, ha, para Allahu dhe pejgamberi. Shku ka fanë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kur e ka pyetur Omerin, radhi Allahu anhu, Omer, cilin e do më shumë, ka thonë ty ja Resulullah, më shumë se mallin dhe evladin. Ka thonë, po më shumë se vetë vetën, më shkujtu pak Omeri, ka qeni sinqer. Ka thonë, ja Resulullah, për mallin e evladin të garantoj se ty dhe Allahun e du, ju du më shumë, a më për vetë vetën, ka thonë, ja Omer. I dhe në lëmë të omen, ka thonë, edhe mo nuk i e muslimani vërtet. Ha? Edhe mo nuk i e muslimani vërtet. Deri sa, nuk e donë Allahun, pejgamberin dhe dini më shumë se shdo gjatë. Kure ka kuptu Omeri se kjo punë shumë serioze, ka bo një pastrim shumë, zemrës vetë, shpitit dhe të moment, dhe ka mërë guximin të thotë pejgamberit, poja Resulullah, të dua, edu Allahum, ty dhe fejën, më shumë se çdo gjë, bile më shumë se edhe vetë vetën. Dhe këtë, ju e dini, gjatë historisë, e keni pase, kanë dëshmu në shumë raste se Allahum dhe pejgamberin dhe dinin e kanë dashur më shumë se edhe vetë vetën, kanë sakrifikua dhe vetë vetën, në shumë raste nuk ka nevojë të kthehemi asaj, pra, inshallah Allahu xhelal na bën për aty që e duan Allahun dhe pejgamberin, i duan ashabët dhe njerëzit e mirë, dhe me ato të na bashkon në xhenet e Firdaus. O sallallahu ala sidina Muhammedin wa alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Po të lutem Allahuim, lësho më shirë mbi shpirtin tim. Po të lutem Allah më shpëto, nga më shira mos më largo. Po të lutem Allah më shpëto, nga më shira mos më largo. Po të lutem Allahu im, lësho më shirë mbi shpirtin tim. O të lutem Allah më shpëto, nga më shira mos më largo. O të lutem Allah më shpëto, nga më shira mos më largo. Zemra ime është si një gotë që në të ka më ka të plotë. Mendova t'ja shtoj një